Këtë gjendje ka shkaktuar djegja siguresës dhe orës së rrymës. Andaj tash e tre ditë punëtor të Kecit po sanojnë problemin në banesat kolektive në Plemetin të Obiliqit. Megjithatë banorët e këtij objekti gjashtëkatësh nuk po përballen vetëm me këtë problem. Në këto ditë të ftohta, vështërsi e tyre madhe del të jetë sigurimi i druve dhe qymyrit të paktën për të ngrohur. Unë na po ngrohëm vallë për të kallëzuar vërtetën me dru. Kur kena dru, pe kallëm zjem, kur s'kena dru, po në pa dru, pa zjem. Për sigurë vallë në përpishti po të bëj drosa. Shka po gjoj, po bitë shtëpia edhe po më të minimi me çanzime, se s'kam dim kërkan. Në këtë situat, banorët ndihen të haruar nga institucionet përkatëse. Ju jepë gjithmonë prioritet sërbëve më shumë. Shembull konkret, për shembull, Mitrovicën e Veriut, qeveria ka bue në lajme e komunie, ka bërë pagesën e shpenzime të rrymës. Atëre, ne nuk jemë shumë këtu, kur për ta mujnë mi dhonë 10 milion. Pse dhe për neve që të shpenzimet më s'më na hek, në qito, pa thonë, banesat kolektive që janë multietnike. Komunitetet që banojnë në këto banesa kolektive janë detyruar që të hapin veto gjaqet në banesat ku banojnë. Po është një problem që nuk janë funksional, nuk janë punu ashtu që duhet, kështu që banorët janë detyru që t'i qpojnë zidat edhe t'i qesin këto qyngat për me ngro familje. E këto modifikime që janë bërë nga vetë banorët letësish mund të rezikojnë jetën e tyre. Megjithatë, në gjithë këtë situatë duket se dikush kujtua për këta të fundit. Allah e shpërblim që ne ka po të dru se imi konë pas një hishë. Por e me koptarë, kam, është një koptarë që është për e s'kam. Pa pa për që me shka kumë ka, për mu kanë zidi pitimit, të kom qitë plastika, guma, kom qitë banesë. Kom kanë zidë banesë a këtë pitimit, se s'kam me shka me zesë, okej. Okay. Por nga kjo ndimes me dru të sjellu nga një shoqat nuk përfituan të gjithë. Disa përfunduan vetëm duke shikuar. Por si u bë përzgjedhja e familjeve përfituese, tregon përfaqësuesi i shoqatës. I kem familjet të cilët s'parë vinë familjet të cilët janë invalida, jetimat dhe skamnorët. Banorët e entuziazmuar nga kjo ndimes humane vazhduan darjet për disa orë.